Të ndalemi tek dita ndërkombëtare e personave me aftësi duke vizuar e cila është sot. Ata kanë organizuar gjatë ditës disa tubime, të cilat keni pasur mundësi të ndiqni edhe përmes edicioneve informative në MCN, si Durrës, po ashtu edhe në Tiranë, ku kanë kërkuar më tej për mbështetje nga qeveria për të diskutuar mbi kërkesat e tyre, por edhe sfidat e vështirësitë me të cilat ndeshen çdo ditë. Unë do të kem në një lidhje të drejtë për drejtë kreun e partisë për personat me aftësi të kufizuar, zotin Gjovalin Shqalshi. Ju përshëndes, zoti Shqalshi. Gjatë ditës së sotme dhe përmes edicioneve informative kemi transmituar problematikat të cilat janë shprehur nga ana e juaj e personave me aftësi të kufizuar, por dua që të ndajmë edhe në hapësirën e MCN Informacion disa nga kërkesat, cilat janë kërkesat që ju parashtroni ditën e sotme. Po, faleminderit për televizionin tuaj i cili ishte i pranishëm aty për të përcjellë problemet tona, shqetësimet tona, tubimin që organizuam para kryeministrisë, në tubim sot. Tubimi sot u mbajt për arsye sepse 30-ori është dita e ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuar. Aty u ngritën, patëm disa kërkesa, u ngritën disa probleme, paktën gjatë tubimit nga persona të ndryshme, nga invalidët e punës, nga invalidët e luftës, nga invalidët politikë, paraplegjik, tetraplegjik, të verbrit, autik, e tjerë. Një nërë problemet që unë gritë aty, më rratë parë ishin problemet financiare, të cilet përshqip aftësit kufizuar Shqipëris për kalën një situatë i jesh zakonisht të vështirë, sepse për të bërë një përgogaritje, pa nuk duke mas marë parasysh pensionin ose pensionin bashkjak, social, po punë për marë pensionin e një invalidit punës të zanë që mund të ketë 180.000 lek sot. Me 180.000 lek, që mund përbagojë atë majë familjen, atë paguje drita, atë paguje ujtë, atë blej ushqimin, atë paguje televizorin, majë telefonin, që mund bëjë me 180.000 lek, atë blej lashet që janë shtëkrysoria, sepse invalidit të punës, invalidët e punës kanë shumë probleme, sepse ato janë të aksidentu në punë dhe pa tjetër ato kërkojnë ilaçe dash për mjekim, dash për trajtimin e smundjeve të mbrendshme, e tjerë, e tjerë. Edhe kështu, sot realizuam tubimin për këto njerëz, për të sensibilizu opinionin, edhe opinionin publik, po edhe opinionin pushtetarë të cilët, me thënë drejtën e kanë tërhesh vëmendjen ndaj nesh. E kuptoj, ndërkohë një tjetër kërkes ka qënë edhe ajo për rritjen e pagesës për kujdestarët. Sa varion kjo pagesë nëse mund të rikthejmë në vëmëndje dhe sa kërkon ju që tjetë pagesa për kujdestarët dhe cilët ju asistojnë në nevojat tuajat përdiqme? Po, pagesat ndaj kujdestarëve ashtë tani ashtë ditur për arsye sepse shumë punëtor, po që i punëtor ose shërbys, po shkojnë e punojnë në Zvicër, dhe ka asen rrogat e Zvicër, Gjermanisë, Italisë, me rrogat shqiptare, dhe me thënë drejtën e kanë ngrit atë përshinjën e kërkesës gata për t'ju shërby smurët të invalidët e grupit parë. Por sot për sot shkojnë varion nga 150, 160, 100, e shumë ta, 150.000 lek. Qa mund nuk pranon kush mi shku mi shërby të smunit që është i derëgjën në krevat i zanë, invalidi që nuk më në levizi, kanë skatë kusht i shërbej sepse fmiti kanë një shtetit, ose si kanë fare. Dhe shë më bëja i, është një kërkesë e mediate, emergjente, sepse nuk ka dhe shërbys. Dhe ato që janë, këta një kërkën rrugat larta, kërkën bi 600-700 mil lekë. E kuptoj, jemi në një përjull, zoti Shqalshi, në dhe cilën pensionistët nga njëra anë kanë shprehur kërkesat e tyre, kanë nga ata të tjerë të cilët shprehen për vendosje në një minimumi jetik për shumë qytetarë cilët jetojnë Republikën në Shqipërisë. Ju personalisht, sa do ju dueshin të ardhura për të përballuar jetesën në vëndin tonë, jetesën në Shqipëri, nëse marim ju personalisht apo edhe një tjetër antar të organizatës tuaj?
Me thanë drejten për, përbagu jetesën, dhe me thanë jetesë mesatare. Flasim për një jetë normale, jetes, po. Po, të jetë normale, duhet rrëth 500 euroshin. Me 500 euro, hajtë përbagohet jeta normale për, për këtë njerës. Për nërë, ma po se 500 euro, hajtë i me, me gjdo ekonomist, ndash sigurim shëqërojt, ndash po. Qërët të kryministrisë, ndash nga gjithë institucionet, hajtë të ullet me mullet, bëjmë hogaritjet, sa i ngelen një, një pensionisti sot për të për shijuat pak jetë për të ngele. Që do thotë, 9500 euro nuk kanë atë një gojë mundësie që sot me këto gojë shmimesh, me këtë gojë tregu, me, me këtë gojë koste që sot kanë qytetet e Shqipërisë, sidomos Tirana, me qytetet e mëgaja, Tirana, Shkodra, Durrësi, Elbasanin, që mund të bëjnë me më poshtë. Përbashkësisht ato sot jetojnë me, me donacione, se më pyti një gazetar aty të, të tubimi, pa. Më tha, zëtë shqaqë, tha, si ka mundësi, tha, si që... që jetojnë me 180.000 lek. Mundësia është është e gashme, morë, jetojnë me donacione humanitare, ndash familjare, ndash nga njerëz tjerë. Se nëse nuk nuk do sillshin donacione, ato janë të marruar përfundimisht. Me thënë të drejtën, janë të marruar përfundimisht pensionistat, invalidët, të gjitha kategorive. Prandaj duhet qeveria duhet marrë masa për këtë njerëz, sepse janë njerëzit e punës, janë herojt e punës, janë të gjithë të aksidentum punë, janë të gjithë, pata një këshu me një gazetarë, më bërë një pyetje shumë të mirë, më tha që një linë për këto që dezhen për krevatët. Zonjë, thash, unë kam bërë kërkesë Ministri Shëndetësisë, të ngrejë një komision urgent, që në komision të ketë një përfaqësues të pushtetit lokal, të ketë një përfaqësues të sigurimit shoqërore, rajonale, të ketë mjekun e familjes dhe qëkoj të verifikoj gjenjen e këtyre njërzve. Dhe këto njërz, dikush janë. Këto njërz janë metalur, janë minator, janë naftetar, pa. Janë geolog, janë mësus, që i kanë acepet se për Shqipëris për shu mësime, diturie, kulture, në për fshata, në për qytetet dryshme. Si ka mundësi që të lihen mëshirën e fatit të goj njerëzës që janë ai ka kombit shqiptarëve. E kuptoj, për vetë kontributin të cilin kanë dhënë. Zoti Shalshi, po situata e punësimit, si paraqitet tek personat me aftësi të kufizuar, sepse pavarësisht kufizimi që mund të kenë, ata mund të kryejnë ndoshta x punë të caktuar, atë paktën si që ndodhë në vënde të tjera të Europës apo edhe botës ku aktivizohen. Projekti punës. Shiko, mirë se invalidët se invalidët janë sot totalisht mshirë të fatet. Po ka invalid grupit 4 që mund kryen në vëni punë. Ka tetra paraplegjik që shumë mirë mund të bëjnë në një zyre, se tani ka hyrë teknologjia kompjuterit. Shumë mirë mund të bëjnë një zyre, dhe duke i punësu këto, ullë kostën edhe vetë shteti, se s'ka nevoj që ta sponsorizori për dritat, s'ka nevoj ta sponsorizori për ilaqet, sepse ka i vinë talë nga puna, dhe kursen edhe finansat e shtetit, fund funit. Prandaj, në ose marrim këtë pjesën tjetër, pse fëmijët e invalidëve nuk pushtohen? Pse i lënë t'ju hikin pensionistëve, t'ju hikin invalidëve nga shtëpia për arsye se janë të papunë? Pse nuk punësohen, zoj? Por janë mbushur administratat me çdo lloj patronazhisti, çdo lloj ashtu, dhe kanë marrur shkollat, kanë marrur universitetet fëmijët e invalidëve me forcat e vet, forcat me pensionet e invalidëve kanë marrë shkollat dhe sot dërzhen në për Europa ose dërzhen në për rrugët e Shqipërisë. E treta, për shembull, janë studentë që e invalidëve. Ju ka 10 vjet që shteti ju jep vetëm 19.000 lekë vjetra. Pse nuk jau garrit? Pse nuk jau garrit studentëve? Edhe këtyre atë përshinjen e pension e ndihmës sociale studentëve. Po janë duke u zvarrit në për Tiranë për siguru bukën e gojës. Edhe e din me çka ka lënë studentët? Të betom, më thotë një student sot që i kishte ardhur me prindin e vet, më shkoi jeta të harë bukën në për Tiranë, se nuk kam tarunë. Prandaj kjo është histori më ti e kuptoj, për të mbetur pak tek punësimi, sidomos i personave me aftësi të kufizuar,
Nga informacionet tuaja, nga komunikimet të cilat ju realizoni, sa prej tyre janë të punësuar, sa prej tyre ju është ofruar mundësia për të zhvilluar një X punë e cila i bërshtatet aftësisë të tyre? Shiko, në Shqipëri janë rreth 17,000 invalid të punës. Po. Invalid të punës, invalid politik, invalid të luftës. Invalid politik ti e kupton sepse janë invalidët që kanë qenë edhe të përsekutuar, po janë edhe invalidët që janë aksidentuar në përmi njërat që punonin në përburshet, ose janë të masakruar në ish birutat e sigurimit të shtetit. Po. Dhe tani, unë po marr nga 17,000, unë po marr thjesht të invalid grupit 4, mund të jenë 30-40,000 persona. Në 30-40,000 persona, vetëm as 0,1% nuk është të punësu. As 0,1%. Se e lejem na, imagino, pot shteti, pot kujdesit dhe pensuje të punësuje 20,000 invalid. A di shëtë mira shqipin shtetit. Sepse nuk ja e pensionin invalidit duke një shtëpi. E kuptoj. Po ja e duke punë atje. Edhe e përsëris edhe i herë, duke punuaj atje, a i siguran mirëqenjen e vetë. Siguran mirëqenjen e fëmive. Por nuk bëhet si pas, si pas jush mungojnë hapsirat tek ne, hapsirat e punës që mund të ofrohen për këtë target grup, apo ndoshta është edhe paragjykimi i cili bën që këta persona të qëndrojnë larg punëve të caktuara. Shiko, në radhë parë është edhe paragjykimi, atë diskriminimi. Në radhë dytë thash janë mosh administratat totalisht me protagonizëm. E kuptoj, po nuk flasim vetëm për administratën, e flasim edhe për privatin, pse i gjithë fokusi është tek administrata, por ka dhe hapësira të tjera. E ka nxjerr ligjin shteti dhe nuk e zbaton privati, sepse në 20 punëtor duhet të punësohet një invalid. Po. Duhet ta marrin punë, nuk e zbaton ligjin. Dhe janë shumë ligje që nuk zbatohen në Shqipëri për personat me aftësi të kufizuar për invalidë të punës. E është nxjerr ligji dhe nuk e zbaton. Tani, në qëse ligji është në zjerë, këtë shqiptarët e dinë, edhe ti e dinë, edhe prindri tu e dinë se pas një ligji vinë një faturë financiare. Pa. Pas një ligji. Tani, ku është fatura financiare? Ligji nuk e zbaton, ku kanë shku lekë të faturës financiare, zojnë? Hajde në thuj. Ku janë lekë të e ligjeve që kanë dalë nga parlamenti shqiptarë? Ju a keni realizuar takime me përfaqësues të ministrisë për katse, për të kërkuar këto dogari, shumë të tjera, por nga ana tjetër për t'i parashtruar direkt edhe problematikat që ka ky target group? Ministria, drejtori bëjnë ligje pa qenë ne aty, pa qenë grupet e interesit, veç i bëjnë përmendsh thjesht me kalu radhën. Pastaj, ata si të marrin punët e tyre, futen direkt në TikTok, ose ke tendrat, ose ke historit e tjera të korupcionit. Tani unë zdo t'i parashikoj ata, së ka ato janë ashu, por nuk kanë pik vëmenje ndajnesh, nuk kanë pik përgjësi ndajnesh, imaginon, thu se këta kanal nga hana, jo janë bi shqiptarsh, janë bi familjarsh, janë bi punëtorsh, etjere. Si mendoni të vijoni me parashtrimin e kërkesave tuaja? Ndoshta pensionistët, grupet të tjera kanë bajtur protesta herë pas here, pasi si duket nuk mjafton vetëm një ditë që është 30 dhjetori. Planifikoni të bashkoheni grupeve të tjera që protestojnë, krijoni një protestë më vete, si e keni menduar vijimin? Kena bë para një viti kena bë një protestë shumë fuqishme para Ministrisë së Financave. Po, e kemi ndjekur. Nuk kush më na marrë vetë, më na fut çfarë problemi shkemi të çetulemi. Tullim e të diskutojmë, kam taku ke Ministria Shëndetësisë, kam taku zëvendës ministrin e drejtoreshën, edhe kemi lanë disa detyra për t'i realizu, fare nuk janë marrë me qatë punë, ti kam të hikun, vesh mu lutën, aman na hish kamrat nga Ministria, hajtë thash mbes të ujnë, po e u largoj kamrat sot, po namani premtime që në gatë këto. Tani vim të pjesa e këtyre. Se nuk u rikthye sërish më pas kur premtimet nuk u mbajtën? Jemi në fund me kohën dhe ndaj po ju pyes. Po çfarë do ta tani, çfarë do bëni invalid të shkret, po me çfarë do të vinë në Tiranë? Me çfarë? Ato s'kan 5 lekë me pini kafe më ti zojn. Unë sot që jam kryetar subjekti, e kena as një ky subjekt për të pas përfaqësues politik në shiat bashkiak dhe në parlamentin shqiptar në mënyrë që ne të jemi aty, të kemi akses për të kërkuar llogari këtyre njerëzve. Për zbatimin e ligjve, ata, unë sot e bëjt detyrë thjesht shëqërore,
hynore. Pra ju thoni nuk paguheni për këtë punë që bëni, e bëni vullnetarisht për t'i shërbyer këtij grupimi. Na krijojnë nga kushte për të bërë, për të organizuar problemet tona, ka shkuar Lali Eri, ka prish zyrat e paraplegjikëve. Edhe del aty e ban show me një invalid karrosë, shis që po intereson, për paraplegjikët, kur ai nuk ka hedhë një karrosë kaq për të bërë rambo, zoj. Më qartë. Ke i dhe të lutem edhe një sekond. Për shembull, kur hidhet tendri për të bë semafor. Pse nuk ja vënë sinjalin zanor, sinjalin akustik semaforëve që në mënyrë që të kalojnë të verbrit. Ne kuptoj. Çfarë kushton? Çfarë kushton, më mi than atij personit që ban tendrat? O zotëri, ma bënë këtë, ti bënë këtë, lekë po ti jap, ma bënë këtë vendin e sensor, nuk shajnë kohë. Po s'ka lidhje me nderin, ka lidhje me detyrimin që gjithë qytetarët kanë mundësinë që të informohen në mënyrën e tyre dhe se si e kuptojnë. Bravo. Tani kur ban, kur hell tendrat me bua rrugicat e qyteteve. Kryetari i bashkisë siç e thash atë sant, o zotëri, ti bënë hell i karrosë saqmë. Hire më se si kushton gjatë firmës një karrosë saqmë. Për t'i bërë një rambo invalidit për shku me pini kafe, për shku në spital, për shku në institucione, për shku ke fëmijët, e tjere, e tjere. E kuptoj, zoti Shqanqi. Ka në ra në minimumin, vete edhe kafshët nuk diskriminohen në këtë formë. Edhe kafshët, nuk diskriminohen, jo herojt e punës, bëjtiso, janë njësh minatarë. Janë njësh metalurg që i kanë vush gjoksin punës për të ndërtu këtë Shqipëri, që i kanë dëmëzur. E qarë, zoti Shqanqi, e përmendëm edhe më herët. Unë ju falenderoj për të bisedë të cilën ne kemi realizuar së bashku, do t'jemi sërish në vijim. Unë shumë falenderit për intervjisen, më falni sepse jam noshta i revoltum, po... Pa problem, është shqetësimi juaj i shumë qytetarve, është dita juaj sote dhe ne kemi ndjekur me shumë interes që në nisje të kësaj dite. Faleminderit. Një ditë mbarë. Kemi qenë në këtë lidhje të drejtë për drejtë me zotin Gjuvalin Shqanqi, kryetari i partisë Personat me Aftësi të Kufizuar, i cili në këto 3 dhjetor është ndalur tek problematika që i përkasin këtij target grupi, duke nisur nga mungesa e të ardhurave nga pensionet e ulta me të cilat trajtohen si vetë personat me aftësi të kufizuar, po ashtu edhe kujdestarët e tyre, e po ashtu edhe tek mungesa e një vendi pune, pavarësisht asaj që parashikon ligji, nuk zbatohet në praktikë nga institucionet shtetërore dhe as nga ato private.